Sahat e gjysë të kojtë mbajnë vëlloja. Ka qenë shumë keq për zotin Brikerna. Po shumë e thot vetë ajo. Ani, pra, për dhe të pëtë se vde, najsë për dhe Për zotin, betohem ka qenë shumë keq, nuk dilte nga tualeti më. Për zotin, o Mateo, tha për zotin. Për zotin e të bobi, Allah ti për në që... Unë, që sa shti ljesë, këtu në se qa për aty? O Mateo, po tani unë kur të them diçka nuk është se po e sajoj nga truri im, ma kupton? Allah i ma por zotin e lena dojnë. Po. Tash o hipokrizia. O, jo, s'ke për të shumë, Jo, tash s'ke për po të shumë. shoqe, Jo, s'ke për të Hajde me ty, jo me mu. Hajt, hajt. Oj Greta. Po. Të dëgjoj. Po ne jesë së gjuhë. Hajt, Greta, nisja pi fillim. Ha? Atëherë Brikena ka qajt për një orë e gjysë në tualet për zotin, sepse tani i zuri krevati nuk po e lente dilte një diçka e tillë se unë nuk isha aty në atë moment edhe nuk do me fol me asnjë, do me thonë e kaloj shumë keq këtë gjën, ka ndejt një orë e gjysë në tualet duke qajt. Po me të madhe, a kupton? Tani kam ja bëj jetën therr ty. Se Artani, a? Po dal, bëj Mateo Berz. Artani ja ka zonë shtratin edhe ka bë Brikenën në kujt. Jo të them. Po, A ka dal nga tualeti? po, doli. Ha? Doli, po. Do fle me mua sonte, mos ka bëj, ashtu më tha. Më tha që dua të fle me ty sonte, nuk dua të fle me Juelën, tha. Tha ty. Po. Artani pas ka shtime Po, që kajtë. se ka lënë. E ke nis me këmbë.